Është se sipas studimit perëndimit, domethënë të analitikës perëndimore, shoqëria shqiptare është e majtë. Në fakt, është e majtë. Dhe kjo po rezulton e vërtet. Është e majtë. Kurse Partia Socialiste është partia më e fortë e majtë. Kanë dalë dhe dy të tjera, por nuk kanë mundur ta sfumojnë ose ta dobësojnë. Po e djathta ç'do bëjë? E djathtën të thashë e dëmton Partinë Demokratike, e dëmton figura e Saliut që nuk ka vlerë më në personale, flas, as në Perëndim, as në Shqipëri. Qofim, por ai e ka të pushtuar Partinë Demokratike dhe nuk kupton që asgjë nuk fiton, por vetëm prish punë PD-s. Si ka mundësi, avokat, që sa herë që dalin disa zëra kundër zotit Berisha në Partinë Demokratike, del një grup tjetër më i madh që i mbyt këto zëra dhe kjo vazhdon, përsëritet, përsëritet? Janë interesa, nuk janë logjik. Ata që thonë të vërtetën dhe bëjnë analizën, nuk kanë lidhje kohën e mbrapsht të Partisë Demokratike, kurse këta janë ata më, fluksi që ka përfituar, që ka hyrë në korrupsione, e ata janë. Ai është fluksi Saliut. Ai e ndërtoi, ai e pasuroi, dhe tani ecin duke shpenzuar parat që kanë marrë. Por nuk kanë vota. Kjo është thembra e Akilit. Avokat, jeni dakord me... Nuk kanë vota. Po, jeni dakord me zotin Topi, i cili thot që Partia Demokratike ka mbaruar misionin e saj dhe s'ka më çfarë jep në politikën shqiptare? Partitë e mëdha nuk e mbarojnë misionin asnjëherë. Dëgjoni t'ju them një gjë, që është e filozofisë politike. Politika perëndimore, edhe kjo shqiptarja, se andej ka dalë, është bipolare. Gjithë partitë e tjera që dalin në kot. Është bipolare. E keni parë çfarë do ka ndodhur në Shqipëri? Del një parti, edhe e majtë, që është nuk fiton dot, se është bipolare, është dypolare. PD-ja, PS-ja janë. Pyetja që bëj unë, nga ka dalë kjo në Angli? Pa shikoj në dy janë në Angli. Pastaj në gjithë perëndimin prapë dy janë. Ka bërë përjashtim Italia, po ka rënë në krizë. Edhe ajo do shkoj të karakteri bipolar. Është një majtë, një djathtë, nuk diskutohet. Çfarë? Pse është krijuar një e majtë dhe një e djathtë? Të majtën e nxorën socialistët dhe komunistët, që dolën nga marksizmi dhe kaluan nga marksizmi në ekstremizmin leninist dhe nga marksizmi në konceptin socialist. Kanë dalë nga Marksi ata gjithë. Pra, çështja është që lindi një fenomen universal në Perëndim, në botën, në Europën perëndimore, në gjithë Europën, në funksion të fitimit paras dhe kapitalit, që ishte marksizmi. Dhe ajo doli si teori që analizoi kapitalin, ju e dini, vepra më e madhe e ti është Kapitali e Marxit. Pra, dhe analiza e kapitalit është e saktë. Por këta e shfrytëzuan dhe krijuan nocionin e shfrytëzimit. Mbi vlerën ai e analizoi në funksion të tregut, Marxi, ose dhe marksizmi klasik. Kurse komunizmi mbi vlerën e quajti vjedhje. Dhe me anë të kësaj kërkoi të krijonte një barazi të re, për të mos u zgjatur. Dhe nuk e realizoi dot, dështoi. Dhe sot janë prapë socialdemokratët edhe. Edhe të djathtët. Okej, avokat, dakord me këtë, po katër mandate në opozitë, çfarë sjellin për Partinë Demokratike, se kjo është një dërrmim i madh? Po pyetja bëhet pse? Pse është dërmuar? Unë ja u thashë. Saliu, mos të sikur ka ndodhur kjo në historinë politike. Po ata kanë qenë liderë perëndimorë, nuk kanë nuk kanë ardhur nga nuk kanë ardhur nga Anadolli. Nuk kishin ardhur nga Anadolli, ata e kuptonin dhe tërhiqeshin. Shpëtonin partinë. Ky tani është në një situatë të tillë se është në proces penal. Është non grata në Amerikë. Dhe gjithë shpresa e tij i konvergon në një pikë. Cila është pika? Të jetë kryetari i partisë dytë në Shqipëri, Partisë Demokratike. Po e realizon dot shpëtimin? Ajo është çështje gjyqi. Ai do shkojë në gjyq. Si e parashikoni ju? Nuk di, unë s'i kam parë provat, nuk di të flas pa prova. Të shikojmë. Por ama kemi këtë analitikë. Po? Në qoftë se merr pafajësinë, natyrisht që krijon një vlerë të fortë majtas. Në qoftë se fajësohet dhe dënohet, ikën nga politika. Pra kjo është. Kjo është plus minusi. Të shofim si do dali. Po në kampin tjetër, 4 mandate avokat, ky super pushtet dhe me 83 mandate, çfarë domethënie ka për ju? Si e parashikoni ju që do ta menaxhojë Edi Rama Partinë Socialiste në 4 vitet e ardhshme? Ashtu sikurse e ka menaxhuar në 12 vjet. Atë kanë ata. Sociali, kryetari i Partisë Socialiste edhe në qoftë se ka qenë i djathtë si Rama, se Rama e ka filluar karrierën nga arti, dhe ishte i djathtë. Po u fute në gravitacionin e socialistëve. Po? Atje je brenda natyrës tyre, nuk del dot. Edhe Rama i është nënshtruar, ka karizmën e tij në politikë, po tani ka krijuar fluksin e tij, se është, nuk është aq e thjeshtë. Tani ka fituar, ka, ka marrë fluksin e tij në në elitën e në elitën zgjedhore të Partisë Socialiste, a nuk pyet ka kongresin, ka edhe këtë plenumin që i thoshin komunistët. Të lutem, i ka të dyja. Atëherë çfarë? Nuk i ka marrë me dhunë, i ka marrë me, me aftësi, të jemi realist. Por e ka, pyetja, pyetja që bëhet është kjo, e ka iluminuar më tej Partinë Socialiste apo e ka lënë në vend siç ka qenë? Për mendimin tim, e ka lënë në vend siç ka qenë. Por ajo duke mbetur në vend siç ka qenë, është prapë fituese. Pse? Është ajo që ju thashë pak më parë. Nuk ka të djathtë. Dëgjoni t'ju them një gjë. Po? Ishte nonsens. Alogjik. Që një komunist ekstremist të drejtonte të drejtonte të djathtën liberale në Shqipëri. Kjo i ndodhi Shqipërisë. Saliu. Dhe shiko si e vuan. Gjithë krizën e djathtës e krijon ai. Le të thonë ata që patos fitojmë, patos bëjmë, janë o të trembur o të blerë. O të trembur o të blerë. Po, po. Po ka dhe frikën atje, shumica është me frikë atje. Jo me frikë ligjore. Po me heq privilegjin pra. Ka ata nuk vjen në pushtet. Edhe Saliu e di që nuk vjen në pushtet, po ai e shprehu në një vend. Nuk më duhet mua fare partia, tha, kam interesin tim. Cili është interesi i tij? Ajo që ju thashë që, që analizova pak më parë. Ka ato dy pikat ardente, dy pikat e nxehta, që kërkon t'i eliminojë duke qenë kryetari i opozitës. Po kur thot... Mirëpo, Pikat e nxehta të tij janë në SPAK. E dini ju, zoti gazetar, se kush e drejton SPAK-un? Nuk e drejtojnë shqiptarët. Amerikanët. Ik shikojnë atje. Atje i keni ekspertët, ik shikojnë edhe pagesën ata e bëjnë. Është shtrenjtë, ja, kanë rroga të larta ata. Edhe prokurorët edhe gjyqtarët. Shumë e vërtetë. Ata na i kanë marrë, na i kanë marrë përsipër të na ndërtojnë pushtetin gjyqësor dhe kanë bërë, ka bërë pak. Ti e ke parë, janë gjithë ata nën akuzë me kryeministra, me ministra, me kryetar bashkish, me, me deputet. Pra, ka filluar pastrimi i korrupsionit. Po më lejon t'ju them një gjë që korrupsioni mund të shkatërronte Shqipërinë. Këtë pa Perëndimi, edhe politika amerikane që ndërhyri me forcë, se nuk u interesonte të shpërbëhej Shqipëria në një kohë që ishin dy shtete shqiptare. Pse ne mund të shpërbëheshim? Dhe shtetin e dytë shqiptar, domethënë Kosovën, ata e nxorën. Po patjetër. Atëherë pyetja bëhet, pse janë kaq të interesuar për këtë pikë ose këtë rrafsh historik, kjo gjeografik? Sepse konflikti me me Rusinë ka në, në konfliktin me Rusinë, po Amerika ka domosdoshmëri botën shqiptare në Ballkanin Perëndimor. Sa e mori të gjithën? Shikojeni me vëmendje. Kur e mori të gjithë botën shqiptare në Ballkanin Perëndimor, të dy shtetet, dhe po kërkonte të merrte edhe Çamërinë, se ka marrë dhe gjysmën e Maqedonisë Veriut. Po. Pra, kur ata e panë që ky po e po e merrte botën shqiptare në Ballkanin Perëndimor, u tërhoq. E keni parë që u tërhoq politika ruse? Është po. në më në tërheqje. Pa, kundër kundër nesh. Katër shtete me shqiptar, domethënë. Urdhë? Katër shtete me shqiptar. Nuk dëgjova. Shqiptarët në katër shtete, domethënë jeni duke thënë. Po, në shqiptarët janë në katër shtete, e din ata ato çfarë? Po a do t'i marrin të katër? Ah. Dy i kanë. Dy i kanë. Gjithë pikëpyetja është, ja t'ju them. E mbani mend që shkoi Rama foli për Çamërinë? Po. Para një viti, një vit e gjysmë? Po, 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 me se, se me diasporë. Se nga se partia e çoi, interesi Partisë Socialiste ishte, Washingtoni e çoi diskutohen. Pse? Sepse historia ka një rregull të brendshëm për territoret që janë shkëputur nga shteti amë dhe që e kanë ruajtur gjuhën dhe nuk janë asimiluar. Ne të gjithë kufitarët tanë nuk janë nuk i asimiluan dot sllavët. Sllavët asimiluan vetëm domethënë serbët asimiluan vetëm katolikët shqiptarë që kanë brenda në Serbi. Ah. Që e kishin brenda territorit. 35% të serbëve janë ish katolikë shqiptarë, ta dini. Ata, ata 35%. Më thanë, më thanë, një minutë, më thanë priftërinjtë e mëdhenj që i kisha miq. Ore si u U kaluan ata i thashë te feja tjetër, se kanë kaluar nga kristianizmi, nga katolicizmi në ortodoksi. Ortodoksi, ortodoks. E, e di si thoshin, thanë, thoshin, ha më se me kryq që me kryq ina. Ah. Na, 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 po, po se, se mos ishin të shkolluar, ti e di që shqiptarët, shqiptarët ka qenë, kanë qenë populli më i goditur në funksion të shkollës. Që edhe në Perandorinë Osmane, bile osmanët me me sllavët ishin në bashkëpunim për mbajtjen e në padije të popullit shqiptar. Por këtu historia erdhi që ne e dimë se ta përsërisim, tani jemi në tani jemi në jo në dy shtete, jemi gati tre shtete. Avokat, po ka një fakt. Edhe ju thashë që Rama foli për Çamërinë. Po, ka një fakt avokat që është vënë pak në diskutim fakti që SHBA-ja ka apo jo interes. Ka dy vjet pa ambasador, ambasada amerikane në Tiranë nuk ka ndodhur ndonjëherë në 100 në 103 vite marrëdhënie zyrtare mes dy shteteve. Ja, ajo ka qenë prezente këtu, pavarësisht që ka pas apo s'ka pas ambasador. Ka qenë prezente këtu, këtu. Jo, a ka ndikuar ky fakt? Jo, ata, ajo është, ajo është gjendja e brendshme e tyre. Domethënë që ai që luan rolin e ambasadorit këtu, ka, ka raste të tilla. Ai që luan rolin e ambasadorit këtu, Ngarkuar me në momentin që ka Po pra, në momentin që ka ikur ambasadori, po? mund të jetë shumë i aftë. Po s'mund ta bëjnë dot ambasador për arsye për arsye juridike. Uh... Dhe këta më mirë mbajnë atë se ai ambasador është. Ju lutem ai pranon dhe letrat kredenciale të gjitha, po nuk ka titullin ambasador. Nuk ka titullin ambasador, po. Po. Dhe ata pa gjetur një tjetër nuk e sjellin sepse këtu janë janë është bota shqiptare sidomos Kosova është domosdoshmëri për ta. Megjithatë, avokat Nancy Valhorn, që është e ngarkuara me punë e ambasadës, nuk ka qenë aq aktive, fjala vjen sa e ngarkuara tjetër Leila Mosisuani, nëse ju kujtohet, ajo ishte edhe pse nuk kishte titullin e ambasadorit, ishte shkonte në SPAK vetë, shkonte në konferencat gjyqësore, bënte deklarata. Atëherë, në rregull, po do të jemi korrekt me kohën. Po. Atëherë, atëherë ishte Periudha e marrjes së tyre. Ah, ke të drejtë. Po pra, natyrisht që ishte aktiv. Tani ata i kanë marrë ato, kanë shpë... jo vetëm po shpëtuan dhe Shqipërinë, të jemi realist. Morën dhe pavarësinë e Kosovës, pse ne e morëm? Natyrisht që UÇK-ja kishte vlerën e vet. Ajo, ajo ishte, ai ishte fakti që mbështeti aksionin. U bombardua Beogradi gjatë, ti e di. Po, ku ishte forca? Ku ishte ajo... Amerika? jo, jo. Ku ishte justifikimi juridik dhe historik? UÇK-ja. UÇK-ja. Pa, po, pra, po, po mos ishte UÇK-ja asgjë. Nuk hynte Amerika. Atëherë, përderisa Ata kaluan në ekstremizëm, se UÇK-ja i çoi në ekstremizëm dhe ata ranë në në shkelje në terrorizëm, ju e dini. Po. Edhe Amerika s'mund të lejonte terrorizëm në një shtet, në një shoqëri që e kishte të vetën. E kishte simpatizantin e vet. Dhe kur kur goditi Clinton, ju e dini, goditi terrorizmin, ju e dini. U vranë gjithë ata. Mbas asaj vrasjes së madhe në Raçak ku qe ajo, Masakra. S'më kujtohet mirë. A, atëherë foti bombardimin e? Dhe është më e bukur e që vetëm me bombardim e mori. Nuk çoi trupa. E para luftë, e para betejë pa, pa trupa tokësor. Pa trupa. Vetëm me bombardim ishte gjenialitet në kuptimin e, jo të letërsisë, jo të artit, po të artit ushtarak. Domethënë, e kishin studiuar mirë Wesley Clark. psikologjinë, e kishin E kishin studiuar mirë psikologjinë serbe në funksion të asaj force. Dëgjoni t'ju them një gjë. Po, patjetër. Psikologjia e një e një shteti ose të një e, ose të një qeverie është normale në momentet kur është qetësi. Në momentet kur vjen historia e luftës, ndryshon psikika. Por Po ndryshoi psikika ikën në krizë. Ashtu ranë ata. Një shoqërie nuk i, nuk i ndron psikika nga paqja në luftë, vetëm anglosaksonëve. Pse? Ah. Kanë fillu, kanë fituar, kanë fituar eksperiencë qindra vjeçare me koloninë me këto ju e dini për të mos po. zgjatur. Po. Ë, avokat, ë kam një pyetje të tillë kur që me ngacmuat me të të UÇK-s, kur dëgjuat që u hoqën ato banerat edhe flamujt e UÇK-s nga stadiumi gjatë ndeshjes me Serbinë, si, ça ndjetë? Patët një reagim me, në vetvete? Ja, ishte politik. Ishte politik? Ishte politik se UÇK-ja ishte, shiko, në, në konceptin perëndimor, një ndeshje futbolli është strukturë paqësore. Nuk është strukturë lufte. Edhe ata i dëgjuan, ta do t'i kenë thënë. Ekspertiza amerikane ka thënë hiqini UÇK-në, se ne s'jemi kundër UÇK-së, pa ajo, ajo është, ai është manifestim, manifestim paqësor, popullor, edhe ata i hoqën. Më kuptuat? Si ke lufta atje që? Ata, ata, ata e konceptuan betejën e futbollistike, luftë me armë. Shumë e bukur kjo. Nxitim. Ishte nxitim. Shumë e bukur kjo. Avokat, kemi një për nga kohëzgjatja, renditja e kryeministrave të Shqipërisë në 103 vite shtet, 13 vite shtet, kemi Mehmet Shehu 27 vjet e 3 muaj, Edi Rama 12 vjet plus 4, 16, Enver Hoxha 9 vjet e 9 muaj, Adil Çarçani 9 vjet e 1 vit, Sali Berisha 8 vjet. Cili është komenti juaj për këto shifra? Ndodhin, ndodhin. Por gjatë kanë kaluar, sa do të themi pse, pse e kemi këtë arsye. Arsyeja është, nuk është moderne. Pse e kemi këtë arsye, sepse demokracia si koncept po? liberal nuk e ka mundur pushtetin si koncept individual të psikikës për pushtet të individit. Nuk e kam mposhtur akoma me këtë, këtë, këtë tregon kjo. Dhe këtu është dobësia, jo pse vajti kaq gjatë, po në këtë luftë ne ende nuk e kemi, ne ende e, forca e pushtetit nuk e ka, domethënë forca e ligjit nuk e ka zbutur forcën e pushtetit. Domethënë, ah. forca e demokracisë nuk e ka zbutur forcën e pushtetit politik. Pushteti politik në një demokraci ndërron një herë në 4 vjet. Në Amerikë e ke parë si e kanë bërë një herë një herë në 8 vjet. Pse që të mos ndodhte kjo? Kjo është shumë shumë e rrezikshme. Jo në kuptimin e rrezikut të një epidemie, po, po në kuptim të zhvillimit kombëtar. Nuk e nuk e lejon anglosaksonët e kanë më parë dhe prandaj e vunë 8 vjet. Pse Rama ka do më shumë pushtet? Ka, e ka psikike më, që e ka. Vullnet i brendshëm. Vullnet i brendshëm zotëri në politikë, domethënë pushtet vjen nga psikika. E ka psikologjike këtë. Dëgjo të them një gjë. Është është dëshira për pushtet vjen nga patologjia. Pastaj ligji, demokracia, parlamenti ia ka hequr atë karakterin e sëmurë, patologjik. E ka brenda paksa patologjinë dhe në perëndim, por nuk e dominon. Po në Shqipëri, në Shqipëri e dominon patologjia. Domethënë dëshira për pushtet. Si do futet në histori Edi Rama, avokat? Ajo varet se nga optika e historisë. Kjo dhe analizoj. Nuk mund të flasim dot para kohe. Janë, janë 4 ose 5 parametra të rëndësishëm që analizon historia në konceptin politik të zhvillimit të një vendi. Po? Mbasi analizohen ato të pesta, shikohet edhe ingredienti kryesor. Sa ka qenë përqindja e zhvillimit? Nga tregu te arsimi. Dy janë tregu dhe arsimi i lartë. Edhe i mesëm, të kuptoj. Këto dy janë. I ke këto. Mposht, nuk të mposht dot njeri. Ne tregun e kemi të dobët. Arsimi ka qenë i mirë dhe pësoi krizë. Por më duket të dhënat simbas siç më kanë thënë këta ekspertët, është në ngritje, në përmirësim. Se arsimin komunizmi e la të fuqishëm, ta dini. Të fuqishëm? Ku kishte shkollat e mesme? Ku kishte shkollat e mesme këtu? Dy gjimnaze kishte Shqipëria. Ai bëri të gjithë qytetet me gjimnaz, e bëri dhe fshatrat. E masivizoi arsimin e mesëm. Po, pastaj krijoi dhe karakterin e masivizimit të arsimit të lartë. Sot arsimi i lartë është i masivizuar. Ka universitete në disa qytete, ju e dini. Por ai e nisi. Pse mos nuk është merita e Partisë Punës. Ishte doktrina e tyre. Ai është marksizmi. E kishin në doktrinë dhe nuk e lëvizin dot, do zbatonin doktrinën. Doktrina doktrina socialiste që doli nga kapitali i Marksit, po, donte barazinë ndaj nuk shkoi në barazinë që bëri komunizmi. Po kërkoi barazinë ndaj oportuniteteve. A më kupton? Në treg. Të gjithë janë të barabartë, po tregu i kontrolluar. Domethënë që ti nuk spekulon në treg. Por tregun e lënë të lirë. Ai që kishte aftësi të mëdha tregtare ose industriale, industrialiste, u bë miliard miliarder. Por ama i dha zhvillim, i dha zhvillim shoqërisë. Po në Shqipëri ne ende nuk i kemi. Kot pas jasit. Avokat, mua më bën përshtypje herë pas here, i kam dhe pjesë të studimeve të mia që Parlamenti shqiptar i viteve 20-30 kishte mendje të ndritura si Fan Noli, Faik Konica, Ndre Mjeda, Gjergj Fishta dhe oratorin Ali Këlcyra. Parlamenti mbas 90-ës, me raste, po themi sporadike, ka pasur disa oratorë duke përmendur dhe ju. Parlamenti kujt? Parlamenti mbas 90-ës, mbas 90-ës, mbas 90-ës, po. Ka pasur disa oratorë ku përmend ju, zotin Blushi, po edhe do të tjerë, po sporadik. Tani, si ka mundësi avokat që kemi këtë disnivel në 100 vjet histori parlamentarizëm? Ishin arsim të nivelit lartë. Që dini ti ju ata, kështu njerëz që erdhën nga rruga, ato ishin rilindasit tanë, që ata krijuan rilindjen tonë, që rilindjen dhe psikologjinë tonë kombëtare, rilindja kombëtare e krijoi. Pastaj ato, ajo erdhi dhe mori, mori atë pavarësinë e 12-ës, e cila ishte gjymtimi i Shqipërisë. Po rezistuan.